Zëdhën si policist në rajonin e Prizrenit dhe Selgashi njofton se mbrëm rreth orës 20:20 minuta, policia në Prizren nga ekipi i urgjencës e Prizrenit ka marrë një informat për një person pa shenja jetë në rrugën gjithsesi në fshatin Lubisht për në lagjën ndërdanit të Prizrenit. Ekipi mjekësor ka konstatuar vdekjen e viktimës me inicialet AK rreth 64 vjeçar, banus në fshatin Lubisht. Sipas një dëshmitari të afërt me viktimin, viktima nuk është ndjerë mirë gjatë qëndrimit të tij në ulse për skaj rrugës dhe ai ka njoftuar urgjencën të cilët kanë intervenuar, por nuk kanë arritur që ta mbajnë në jetë. Në vendin e ngjarjes kanë ndarë njësitë të relevante dhe po merren me rastin. Këto janë informatat e para nga vendi i ngjarjes, përderisa për informata të tjera do të njoftoheni me kohë bërë të një orë zëdhënës si gashi. Me urdhër të prokurorit të shtetit, trupi i pajet është dërguar për obduksion në Prishtinë. Rasti po hetohet si hetim i vdekjes.